bëjt takim pa kivën dungë, por normalisht që a da është më kry, në lidhje me zgjedhjet e kolegjionit të arbitrave shkodër. Normalisht, kena pas qysh vitin e kaluar, që zgjedhjet ka përfundu mandati katërvjeçar, por për e sytëmëshme edhe nga la federac, ulla që të kryhen këtë periud. Të këtë akim, po prezentoj të ftumi, besoj se gjithë ju i njifni, por edhe ma konkretisht. I delegum nga Federata Shqiptare e Futbollit, nga Shoqata e Bashkit, është zotë presidenti i jon, zotë i Prek Pjetrushi, i cili ka ardhë i delegum nga Federata, po se gjithë për këto zgjedhje që do marrim sot. Krahas zotit Prek, kena edhe dy figura tjera që i lidhen me sportin e futbollit, është Lazer Matia, kryetari i Shoqatës Futbollit Rajonale Shkodër, edhe zoti Jusen Zmijani, shefi i ligës amatore për zotin tonë. Në lidhje me këtë takim, unë do e erë fjalën e zotit Prek për me na njoft me procedurën e këtyre zgjedhjeve, megjithëse nuk ka hera parë që i bëjmë. Edhe më në fund ndjen një asë më të pia, si njëri sukses shumë në menagjimin e futbolit vajtave, dhe ma gjerë. Atër ke është një ndjedi zgjedhore, nuk dhe kemi asë analizë asë i gjadje, të kërën direkt në propozime dhe ndotime, po dhe kemi parasysh nga 2-3 regula, që jam dhe dhe statut, në thëmë dhe të një dhe që kemi statutin të për. Atër, për kryetarë kërizumi, mund të propozojnë një, 2-3 satë ja marim nga nga ju. Në që si ju mendoni që zgjedhje të bëhen me dy kandidatura, zgjedhje detyrimisht dhe dhe me votim të fshehtë që do të bëhen atje. Antarët e kryesisë dhe tjetë dy. Ju mund të propozoni 3 ose 4, një është me kanë më shumë të propozuar, dhe detyrimisht votimet e fshehta. Një pikë tjetër është e përcaktuar në statut. Për kryetarë dhe për anëtarë kryesie dhe propozojnë vetëm ata që jetën në Shqipëri dhe që marrin pjesë aktive në arbitrim ose në aspektet tjera, në vëzhgim, në delegata që aqyre ata, pra mund tjetë në se cili për këtina mund tjetë anëtari kryesis shëqarës arbitrave, për kryesisht arbitrat dhe vëzhgusit. Dhe asni njëri tjetër që mërë pjesë në një shëqat tjetër jashtë Shqipëris nuk ka drejtë kandidojë. Kja është orientimi që kam marrë nga lartë. Në që se t'iku shka diçka, unë nga me diskutu, normal dhe së temi lirë shumë bazi loj problemi të s'kemi. Kërë e kompleksit. Kështë gjë. Në që se ka t'iku shne menin tjetër, unë nga thamë, përëzër shka të direkt në propozime dhe në zgjedhje, se nuk kena pse mund zjarë, nuk është nejtë. Nuk, momentalisht, se arroba me e kërë gjithë diqa. Zgjedhja është tipë efekt pandemisë, nuk ka pas asnjë problem tjetër. Edhe me qenë se shoqata në regjistru me vënes në gjukat, Allah s'ka kaluar fati ligjor që me i marru mandati. As ti, as mu, as për tuj, dhe me thamë nga vjeshtë të marru mandati. Regjistrimi në gjukat me vënes, kështu që gjithë të të shëtanit të gjedalin në rejtë sociale që vërdreqen në ma shumë, janë pa bazë. Momentalisht nuk kena me pozu as për president, as për antarët komitetit drejtues në bashkë, as i gjatë, vetëm dhe bëjnë zjedhe dhe kolegjumit. Në një moment të dytë, mu kam në rastis marë praktu, sepse jam bafër me ju, atër mund të bëjnë propozimet për antarët, këshillit komitetit drejtues të bafshit, për president bafshit,
E tjera. Edhe për delegate, që dhe vjen delegate, të me votu në bashkë. Ju falenderoj. Në lidhje me këtë, kishë dashur në qoftë se kanë dëshirë dhe dytë sumit. Kena pas një kampionat drejke të gjatë me zotin Zmijani. Në e gjatë një mandati ka të beqa që ka kryetari kolegjumit. Ka përgjësi shumë në kryetari kolegjumit, sepse gjëdoheqin, elbetejnë, me tradit në sportën në futbol dhe zemlirin. Pjesë e këtyne zjedhe normalisht nuk jene nëjë nga thjesht të shumë dhe urojmë që të bëjë zjedhe e ma mirë, sepse ne në interesën në të futbolit në qytetin tonë, që arbitrimi të jetë në nivellit lartë, sepse pa një kolegjum, pa një arbitrim mirë, dhe pa një kolegjum të organizumë, nuk me nëse dhe të ketë asë liga amatorë sukses, nuk dhe të ketë asë futbol të sektore. Bashkëpunimi në shoqatë tonë me shoqatën e arbitrimit dhe të jetë kyç, me zhvillimin e futbolit që vetëm tonë. Duhet ditë që asnjë futbollist nuk vjen futbollist profesionist në qoftë se nuk kalon nivelin amator, në qoftë se nuk kalon këtë nivel që ne do të punojmë këto vite. Duhet ditë që edhe një arbitër pa kaluar këto nivele, futbollin amator edhe moshë, nuk mund të bëhet arbitër profesionist. Prandaj vlerësoni maksimalisht edhe ju për zgjedhjen e kryetarit të kolegjumit, sepse është një punë gjatë që duhet bën, nuk është një punë formale. Edhe bashkëpunimi me shoqatën duhet të jetë në gjitha dimensionet, në gjitha nivelet, sepse përndryshe edhe shoqata rajonale edhe shoqata ndërkombëtare mosin në vend numra. Detyrat tuaja dhe shoqatës tonë janë si të shoqatës që ta bëjmë sa më shumë sportista, por edhe të arbitrat të jetë sa më shumë të ri, të reja, që të kenë ndjesë një arbitrim korrekt dhe shoqata e arbitrave të qytetit tonë të jetë në nivele më të larta, sepse Shkodra meritën në diçka ma shumë në nëjtë arbitrimi se sa në këte periodë që në flasit. Në nëjtë që ka shumë pak arbitra të angazhumë në gjitha nivellet. Pra nëjë zjedhet të shërbenë sa ma shumë rritit nëmë dhe cilësis të arbitrimi dhe të bodin që të edhitojnë. Jurej, punimet më arra. Falem dhe Zoti Madia, Zoti Zbjani, me që janë se kënë vëzë. Në nëjtë që janë vetëm zë zjedhet jetë postra, aje që e meritan më i miri, sigurisht që nështë ta kena pasë shtesi nga gjatë kalendarit paksi të frëngë në mana e jonë dhe të ligës amatore, sigurisht që i kena pasë shtesi dhe i kena zgjellë problemet thamë të mos mirë me të, sigurisht që perfekcionis më në nasi herë, por shpresojmë edhe me kryetarin e ri, shpresojmë që gjanat të nërë dhe shpresojmë më mirë, po diskutim me këta që i mangësi të tona do të plëtsojnë edhe ma tepër që në ardhën e kërëtari të rritë. Përëmërë, Zërgjë Bëjani. Në qovë se nuk keni në i gjatë më kanë djerë me këtë të kërëtari të rritë anë. Zërgjë i bregë të përës mjerë, të gjena për njerë nga ditë solësifme, së të gjena për zhvillimi e zgjallive. Qovë se një frilë të kërëtari i gjatë në federata, që zjarjet do kryhen këtë kohë. Koha erë, unë aty kam marrë dhe ngërë dhe më thanë, në sali vetëm e meti. Pari, i nuk mund vetë zjarjeni, gjithmonë duhet me propozu një ose një person tjetër për kohën e kërëtare. Fjallat për ju, nga domani që një në rohan për e më konkret. Pari, i kërështis për e njëmi. A të të tjene, të tjene, të tjene, për komisjon. Për komisjon? Për komisjon. Për vot. Po tjene të një shkare për juar. Një kërë për vot. Një. Për komisjon? Një kërë. Një kërë. Një Si në rolin e kryetarit, pa dhe mjë dhe kryetarit, ata dhe kryetarit e kryetjumit, atyre vëtëm në rrath. Me duhun për sajt akon edhe experience, por edhe një pozicionit atuar në cilën, pra njeri ju duhet me kena o njët, jo vetëm si kryetarit e kryetjumit, sepse si e tha por da, e
njerëzve duhun, të cilët pra sot mungojnë. U parashtua dhe nga Zoti Prefetrushi, i cili tha që duhet në pas kriterë, të cilët shpërkojnë edhe me interesin. Ata që ju dalin për Zot, dhe mos rrini me rotacione, pra jeni të bashkum, ma mirë se vetëm shumë mund t'ja delim. Edhe federate ju mirë prejtë për saj takon, e zgjellje sekretarit, por edhe të grupis në cilin pra ju keni interesa për me ecë për para, por duhet me qenë objektiv. Si për kryetarin, ashtu për sekretarin, se janë dy element të cilët ballafaqoheni jo vetëm në Shkodrën, por edhe në federatën. Në të kaluamen, unë kam qenë një prej aty në pjesë, pra kam qenë dikur sekretar bashkë me Hill Shkamin, ta them kryetar, e falenderoj për punën që ka bërë. Dua të them që këtu ka pas mangësi, pra keni pas boshllëqe për sa i takon edhe kryesisë, kolegjumit. Sot ka intelektual plot, ka një... Gjëdoj me ba formalitet me fletë të godimit për desa këna një kandidaturët vetme dhe të gjithë paku në shtemi janë për propozimin e vetëm që u bëha për të dansalem, por që të procedojmë edhe legjisht sepse të tanë ata që ngritë në dorën dhe janë të fartë të drejtanën, paku në shtemi janë, duhet këtu më arme vu nga i thjem të procesbali me konfirmu votimin edhe pesmanit. Kështu që si mas listë si unë do të thrasë, se cili duhet më arë të uve dhe me nëshkëru, sepse në fund vullit, kja është një mjave rëndësishme, është një moment që ju zgjidhi drejtimin e kolegjumit për ju si ma statusit shoqatës arbitrave dy vjeqara, kadra, si mund tjetë të shi, që me nëhet të ndorë shalë në nërshu. Që që të gjithë në rralë, si mas emnave që unë po thrasë, vini e bani në nëshkëmin, unë kështu me nëri prek e drejten, që të procedojmë dhe si mos regullë, që mos jena pamërësisht se nuk kena asë një problem për kryetaj, për kryesin dhe procedojmë më bonë, unë menej që me që ju votu për kryetaj, dëbajmë një prezencë me në shkrim për votat që u lanë për drejtanin, edhe ju rëmë suksese, se naturisht flitet për punë një punë shumë mirë ti, për dhe sa nuk ka asë një kundështim, asë një diskutim për te, edhe ashtë kandidature vetme, pra se tanë mund këtë nga e alternativë, por të njënë se të të një papati verës në drejtimin e kolegjumit, nuk ka alternativë tjetër, kjo fletë për punën e ditë mirë edhe jurojmë sukseset. Pra, pa u zgjatë, unë menej që të vini e të nëshkruni me rraltu si mas listës. Shpejt, mës... Je tjerë për Gorica dhe Kris Dragusha. Me rralt, hajde. 30 persona që janë të federuar në kolegjumin e arbitrave të qytetit Shkodës, janë prezent 7 muajt, të 7 muajt mënyra në mëline, votojmë për kryetar të kolegjumit Shkodrës drejtan Sakën. Ju urojmë suksese, e ta bravo. Qepo? Gjivje. Nuk arë nuk e përmonë sa putit. Na e kina bërë në djedër. Me propozion të vetëm sala dhe përmonë. Po atyre mund nuk ka një keshën, një dy emra që i vetëzu me buhë më që lutëm. Në rallën gjithë që u këtë bërë. Lutëm, në mund të kërë bërë, nuk ka. Jetë mirë për Gorica. Pa, pa. Që më në këve. Uvajte, vjetë. Po një ka unë janë. Genci Dragusha. Genci Dragusha. Dragusha. Dragusha Genci. Ja shte përveshme. Se i ka vëllë x të trijave. Të trija, përveshme. Përveshme, përta përshkëm beletash, pësë mëjtë.
Ja, to jest problem. Dragusza Gęcy. Dragusza Zeka. Dragusza Gęcy. Dragusza Gęcy. Dragusza Gęcy. Dragusza Gęcy. Dragusza Gęcy. Dragusza Gęcy. Bekrisi Dipnie. Вот я дрова. Нормально будет? Një është e përbleshme, rezultati është Bekris Dragusha 14 vetë, 14 vota, Ditmir Grimsi 12 vota, Sonit Zeka 2 vota. Pra, si mas rezultatit, Bekris Dragusha dhe Ditmir Grimsi do t'jenë në kërësin e alëshme kolegjumit arbitrave shkodë. Sukses!